si ishëm të drejtuar atë kam arreshët e arritura në Bruxelles me Serbim dhe ajo për demarkacion në Mojëzi, të cilat ne i konservojmë se marreshët pa drejta dhe të fërën për vane. Për në orën tjetër edhe për këtë ndarje në vija etnike që për i bërë Kosovës në marreshët me Serbim, të cilat edhe për e cënojnë sovranitetin e vane, edhe po e nëndojnë barasin e qytetarëve e që është në shpërputhje flagrante me standardet dhe praktikave bashkimit të Evropës. Ne do të vazhdojmë protestën tonë deri sa këto marrëveshje të jenë në Kosovë dhe deri sa qeveria Republikës